Si pasojë situatës së krijuar nga pandemia, ky është viti i parë që qeveria nuk ka miratuar një paketë të plot fiskale siç ka ndodhur në vitet e kaluara. Megjithatë që nga viti 1 janar 2021 ndryshimet nuk kanë munguar duke filluar nga rritja e pagës minimale në 30.000 lekë, zërimi i tatim fitimit për bizneset me qarkullim deri në 14 milion lekë, rritja e pragut të TVSH-s deri tek heqja e saj. Sipas ekspertit të ekonomisë Fatos Cocoli, heqja e TVSH-s do të sjellë shumë para mangët në buxhet. Kështu që mendoj se një nga rreziqet më të mëdha është pikërisht kjo, që do të marrim, do arktojmë para më pak për gjitha shpenzimet e ndryshme që ka buxheti i shtetit. Masat e ndërmarra në prag të fushatës elektorale konsiderohen të rrezikshme. Mënyra se si po bëhen, qoftë edhe mes fondin shumë të theksuar zgjedhor elektoral, gjykoj se do të kemi rreziqe të larta që xhepi sipërmarrësve në radhë parë të rëndohet. Edhe implementimi i një procesi si fiskalizimi pa u pilotuar paraqet një mundësi dështimi. Një rrezik tjetër i fortë është që të dështojë, për shembull skema e fiskalizimit. Jemi duke e bërë pa e pilotuar, pra nuk kemi një projekt prov. Brenda një viti do të bëjmë të treja llojet e, si thua, faturës elektronike në kohë reale. Cocoli thekson se duhet një monitorim i mirë i situatës.